Plagje rana hedhun, është destinacioni turistik më i preferuar si përpushuesit vendas, shqiptare të Kosovës, Macedonisë së Veriut dhe diasporës. Është një plagj unikal në llojin e ti. Plagje rana hedhun, është një plagj unikal në Shqipëri, ndoshta edhe në Mesdhe, për rrën kurative, ujtë e pasër, rregulli, pasërti, ambient shumë i këndshëm. Sot kam ardhur tek rëra hedhur sepse më pëlqen domethënë ambienti që është rreth rrotull, gatimet që gatuhen këtë zonë. Ka shumë pushues nga Kosova të cilët edhe pse kanë emigruar prej vitesh në Europë, çdo sezon turistik kanë dëshirë të rikthehen në mjediset e këtij plazhi. Unë vi nga Suedia, vina çdo vjet këtu me familje dhe preferoj shumë me vizitu këtë vend. Para 3 ditë kam marrë në Shëngjin, sot kam marrë me vizitu rënën e Hedhënë, se më pëlqejnë edhe pasërtia e gjitha. Se ka malet, ka pishet, ka gjitha. Ky vend është i rahatshëm, është vend që ka ditë me kriju Zoti. Begati, tonat mirat. Në gjithë vijën bregdetare funksionojnë kullat e vërojtimit, ku vërojtusit e trajnuar janë të përgatitur për të parandaluar çdo të papritur që mund të rrezikojë jetën e pushuesve.